Me masë, kur që e parë këtu në vagë, do të me qitën në 5 ore, do të me qitën kapak, mos me qitë ma shumë, mja ma pak. E po se vëdil, cilat janë qoja që një përshemë një familje, do me thonë normali, si që jena na, ose kamermon, ose që fikusi për në përcilin, që pata nuk bën me nejtë. Pata nuk bën me nejtë. Numër në... Po, zakonisht na nuk rrim pa kamelicë, pa... Po, bashkë mirë, edhe kamelicë në që përmeri. Numër në e preferaj, me gjithë se unë shkoj numër në hithërën, po numër në na për kuzhina përdoret origano, rigoni. Origano apo rigoni? Rigoni, na shqipi thujem rigoni, kurse në gjuhën perëndimore e njohen si origano. Ose edhe latinisht quhet origano vulgara, po den çashtu e kohemi. Kjo shumë e mirë se kjo është për shembull për ka dhonë kove të funit, na prej me viset tona ku banojnë shqiptarët e kanë përdur këta, por nuk e kanë ditë qëfar veti i ka. Qëfar veti i shëru se ka? Kret, kret, qka ka njerit zeza në organizëm, të rigoni më në shmi gjithë. Antioksidant, infekcione, zemërës, veshkabë, kret është kjo. Me njësë me spjegu që, ka sa dush kjo, tulli, do i kumë shku se. Me hi me ledzu... Infekcionin, lëkurën, tretë, djerësitës, brënitin, asmën, ftujen, kollës, rënit, flugve, muskuj, oreksit, gripit... Veç pak për afërsisht që i kumë shku. E dyta është mirë hithrën. Hithrën, kemi sa dush, që ku i kam hithrën. Që ka të më thonë hithrën, bashkë hithra. Hithra është e mirë edhe e freks, që dalin edhe gati ton vitin e kini. Që ka i ban ti tirë? Unë i teri, se të në ka jetë gjatësia, po të një se të lakëtë unë e sam frigorifera, nuk të smoj se në të lakëta. Po, këto janë të mira. Hithra e pasër me hekur, fosfor, magnez që i vynë. Po për nëse dregunit, ko ja propozën me posë kuzhin? Kamomilin dhe ta, kamomilin është e mirë, trumëzën është shumë e mirë, shërbilën, trumëza, merëherë, sa drej merëherë, kjo përdojnë të nga për kuzhina. Gjermanët i thujnë tymjan. Tymjan, do më thonë, bëllit qaj e zuja që ke ma herët. Po, lëndë qaj. Po, e gjilonit, pin jofke, e tha e përdojnë i këta në kuzhinë mas shumë ti. Ma marrë i qefin që... Cëla kam veti qëru se të soj? Edhe kjo gati si rigonja. Për shikur, që shush logaritëm? Këto i kam bëllit dhe anë atë farë. Rigonin që ku e kia ta bëllit në rigonin. Si numër në vjen shërbela, për shemëll të ato, unë e zonë rigonin, apo din. Ku që ka rënit dikush, shërbela është e mirë, rigoni trumza. Do më thonë, të në shkujnë bërë i bletës e këto. Me për qitotria është, që thonë, kuzhinë. Kuzhina shqiptara është mirë. Edhe kjo përdoret si erzë, si qaj. Si erzë. Do më thonë, të tria të përdoren si erza. Për mërvesh erzat? Nuk janë qojna, po erza në kuzhinë, mi qitë supës, salatës, ushqimit. Në më pak ta qojë e zbonë me nëjtë kuzhinë. Kamomilin, rigonin. Edhe këto trija. Trumëzën edhe qepërën. Edhe hithrën. Hithrën është pak. Pa kona i qaj, basa vadin nga kanë ere dim që shqiptort, pa adosh me ofendu kur kanë qurë për trullat, për gjumit ka pak. Nga i qaj që ta kvill trunën. Që ta kvill trunën, po une e ka... Po që sa drugë. Mire ki. Oshtë tashën edhe pe kuptujnë edhe pe morën, është menta, spikata. Menta? Po, menta që ta kalëzaj cëla është. është shumë e mirë, që ndikon, ti me banë këtë pytje me venë, edhe që këtë jetë, sëmbullari. Sëmbullari. Për shka sëmbullari është e mirë, për sistemin e ngarkull nërvorë. Do më në që është, pak ma herët, ja kom spjegu dikujna, shemë të generata e re, ka mendime, dishka, që janë dëzët, atë dhe ne kanë prej me mendime, te për të që uhinë në sistemin. A vëhe për më duke që He? Ju, a? Edhe pak. Alo, ju, edhe pak, po? Edhe, tash që shmi neutralizu, që shmi bora atë që thore dhe me fjetë më qëtësu, kjo është i kategorisë furt, kjo është mesatare.